Mirë, kjo ishte dhe kronika e përgatitur nga kolegu Fortuzi, ndërsa dita e sot me shënon 32 vite nga dita e rinis. Në 8 dhjetor, kujtojmë që nisën studentët televizien e parë studentore, e cila rrëzoi dhe sistemin më të egër në Evropë atë komunistë. Dhe për shkak të këti për vjetori, sigurisht që priten aktivitete të rëndësishme që organizohen jo vetëm nga bashkia, por edhe përsa i përket partisë demokratike. Kemi gati, Migena, kolegen? Po, në rëtin është kolegja Danila Maluku, e cila do të ndjek edhe kuvendin e forumit rinor të partisë demokratike që do të mbahet vetëm pas pak qastësh, ku nuk do të mungoj, si që shtën edhe kreu i themelimit. Berisha, Danila, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje Migena dhe Nërtin, në fakt pas pak minuta shpritej që të nisë edhe aktiviteti i rinis demokrate me rastin e 32 vjetorit edhe të ditës rinis, pra që shënon edhe 32 vite nga kryengritja studentore, do tjetë pak minuta më pas edhe ish-kryeministri Ministri Sali Berisha, e cili do t'i bashkohet këti aktivitetin, në fakt pritej që Zoti Berisha të bërin nga momenti në moment në aktivitetin e të rinjve demokrate, aktivitet ku në fakt krahas të rinjve të forumit rinor të Partisë Demokratike që do të kryesohet nga kreu i sapo zgjedhur i forumit rinor, marrin pjesë edhe figurat e rëndësishme ish dietorisë të Partisë Demokratike, por edhe po themi funksionar të Partisë Demokratike së Zotit Berisha, cilët pra drejtojnë këtë forcë politike sot. Pak më herët kanë mbërritur Zoti Bylyk Bashi, deputetja Ina Zhupa, kreu ish kreu i degës, pra antari i kryesis Partisë Demokratike të Zotit Berisha Gens de Romema dhe emrat tjerë, por edhe drejtues, si po themi, i Partisë Demokratike të grupimit 90 Bislim Ametaj dhe figurat tjera në fakt Partisë Demokratike të cilët i bashkohen këti aktiviteti për gjatë ditës së sotme. Por mi gjithatë duhet theksuar se aktivitetet me rastin e ditës së rinis Partisë Demokratike nuk përmbyllen këtu në orën 17:00, pritet që të ketë edhe një, le të themi, promovim libri nga Besnik Mustafa, midis krimeve dhe mirazheve, aktivitet ku do të jetë po ashtu pjesëmarrës ish kryeministri Berisha, por edhe një, po themi, aktiviteti i grupimit dhjetori 90, rreth orës 18:30 minuta, do të jetë po ashtu një aktivitet i këtij grupimi që do të përmbyll, po themi, gjitha aktivitetet e ditës sotme nga ana e Partisë Demokratike, sa i takon edhe, po themi, kësaj dite të rëndësishme, veçanërisht për demokratët, cilët kanë qënë pjesë e lëvizje studentore në 8 djetor të vitit 1990, kur edhe u iniciua lëvizja për demokracin. Po? Mirë, falendej Daniela, do t'jemi dhe do t'andjekim këtë aktivitet, do t'jemi sërish me ju pas pak. Falendej.